Me që të programit të familja shtatë, ja ku jemi sërish në studio, këter me Landi Ysin, Landi Mirserde. Besi falem dhejet për ftesën edhe për gjithë shikuesit e familje 7. është këna i të kemi këtu dhe në fakt jo pa qëllim të kemi këtuar, sepse kohët e fundit ka të bërë shumë bujkë nga beso, edhe do ta anisim pak që nga fillimi i karierë, su bën nga ti 14 apo 15 vjetë, mos ga boj, West Side Family? Po, në ato fillimet e para duhet të thënë diku të vitet 98, domethënë në shkruar grupi, pra i si bie gatë 20 te vjet. vjet po shkruajmë 20. <laughs> e kemi shkuar për vetë rumbullak si vjet, duhet të thënë. E ndërkohë që në gjithë këtë eksperiencë apo në gjithë këto vite karrierë, pavarësisht shkrutjeve të vazhdueshme, ju besoj keni momente kur i kujtoni me nostalgji dhe kthejn kokën pas e thua që këto janë momente të veçanta që i kujton me nostalgji. Çfarë do veçoriti nga gjithë këto? Të momentet. Po, momentet, momentet uh, janë shumë, ashtu si, si që dhe the, ato pjesët e shkoputjes neve nuk është se kemi pasur të programuar asë si që mund t'i kenë eh. ndoshtë disa prej artistve që tërhiqen studionë e strategjinë rikë thejen që të, që të ruen, se tu ashtu. Dhe neve kemi pasur këto shkëputjet sepse e tilë ka qenë dinamika jetës, pra si unë si Flori që në që në vitin 2002 një anarë, me i fjallë, unë fillova punë, pasaj paralelisht isha dhe në shkollë, kënga mesazh doli diku në atë kohë dhe si thua na dha shumë sukses dhe unë isha në një ngarkesë të madhe që i bëja të treja. Pra ky është një moment që mund ta përmendim me me shumë nostalgji. Pra ishte një kohë që ishte shumë e ngjeshur, ama ishte goxha e programuar dhe të gjitha gjërat rrinin në natyrshëm. Edhe Flori po ashtu nga ana tjetër ka qenë po kaq i impenjuar dhe si thua këto pauzat kanë ardhur e, shumë natyrshëm, si gjithçka që ka ardhur. Jo Jo të planifikuar, me, planifikuar dhe kanë ardhur si thua në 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 rrjedhshmërinë normale dhe natyrale të USA Family. Moment shumë nostalgji për të kultuar është momenti i i, i fillimit sepse neve Mm -hmm. si që mbasë mund të keni dëgjuar dhe e rëtira jemi formuar nga bangat e shkollës Petronini Luarasi edhe një shkollë shkollë që kanë gjerë shumë talent edhe jo vetëm në ardë dhe muzikë po edhe në, edhe në politikë do thoja ah. edhe kjo është një moment shumë i bugu që të situash në dje shkrenarë që të je një pasarë dhe si dej një shkollës Petronini ndje shkrenar që atë që ti bënd e para mbështet ka ardhur po po nga jo shkoll dhe nga lajgja aty afer dhe se tu është neve jemi mësuar me ndje e familjes dhe familiaritetit që në, që në mm. vogli, pra në vogli flas në hapa dhe para të krimi të vësajt pra nuk, nuk e kemi shfrydzuar ose nuk e kemi marat të famën për për të pozicionuar, e kemi marat, do më thënë, gjithë shka ka ardhur si më dhe pra neve vendieshim të, të lafdruar për punën që bënim dhe jo të Të, jo jo të famshëm, pra mm -hmm. një diçka që të kapesh mbas famës. Momente ka ka er zakonisht, ka momente nga koncertet, ka ka momente nuk e nuk e di, domethënë jan, janë janë zgjer zakonisht. Domethënë uh, gjithë kjo pjesë është shijuar me padyshim duke qenë se edhe ju keni qenë miq të ngushtë me njëri tjetrin, pastaj gjitha gjërat i ndanit së bashku qoftë suksesi. Është shijuar sepse në uh, në në vazhdimsi edhe më së fundmit, pra ti ke miq që të afrohen, nuk e njerëz që të vinë në një moment largohen, ti del në skenë dhe ata janë aty, ti nuk del më në skenë dhe ata hikin. Pra, eh. është një moment që gjatë gjithë, gjithë kohës, pra ndaj neve e kemi parë këtë pjesën dhe e themi familje, familje, sepse gjatë gjithë kohës jemi një grup njerëzë që parëmër si se punët të ndajnë, mm -hmm. po kur shfaqesh, ti në thonjë zë po themë përqafoesh, i maluar edhe edhe e po prap këtë të gjithë historikun. Kjo është një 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 specifik shumë e veçantë që ende për fat mirë vazhdon. Na shko kërka shumë atë edhe me titullin e programit familjar. Na shkoni as na shkoni as zakonisht. Ndërkohë që përsa për sa i përket grupeve të hip-hopit, po të shohësh gjithmonë historikun janë këta tipat që kanë dalë nga rruga, që për shkak rebelizmit ose pjesë bandave që mënyrën se si e shprehnin ata pa ndaj autoriteteve, ndaj policisë, ndaj bandës tjetër, kanë qenë grupe rebele kështu. Edhe ju si natyrë keni atë rebelizmin në tekste, po si si tip karakteresh, Po, qa... no, më fal. <laughs> si uh, u njohin? Hip hopi është uh, produkt amerikan. Është diçka që i përket Amerikës, Sa do të mundesh ta bësh mirë ka vende si Gjermania, ka vende si Italia, ka vende si Franca që e bën hip hopin uh, jashtëzakonisht e kanë kan të thuaj mm. se e kanë bërë të tyrin, por hip-hopi është ajo që ti the pak më përpara, është hopi është rebelizëm ndaj sistemit, ndaj e, një padrecije që e, dhe këtu i referohemi të pak të natyre muzikantëve që ne kemi dhe gjuar si Tupak e tjere tjere, pra mm. në thelb godisnin dhe fenomenin politik, pra ku diku ku vërej racizëm, ata e shprejnin me indinjat, me rebelizëm, diku ku vërej që dikush sh pra, e cëtep për shkak një padrecije, pra godisë të fenomenin, Vësajt fenomenin më të goditur karjerën e, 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 ti si grup ka pasur politikën, pra e nisi hmm. me një këngë shumë të forë që ishe deluzioni, Ta. në vitin 98, i dedikoj politikës dhe sistemit, ose si të keqë përdorjes, pra në një pjesë të këngës deluzion, thuaj që më duket se Shqip, kemi ndar, Shqipria ka qenë ndarë në më shumë se 500 vjet për shkak pushtimi të pushtimit turk etj. Por kësaj radhe më duket se Shqipërin po e ndajmë vet. Pra, është e mm. kohë që të fajsojmë të tjerë kur kësaj radhe e kemi ne ndor ta bëjmë vendin tonë dhe nuk po e bëjmë. Ka kulmuar që pati polemika shumë të forta me këngën Zemërthyer dhe ajo ka qenë specifikisht ndaj politikës dhe jo sul ndaj ndonjë krau të caktuar politik, pavarësisht se si mund të jetë interpretuar dhe prap kënga beso ka rebelimin dhe ka dhe revoltën ndaj sistemit politik që 20 vjet më vlla mm. Ku jemi? Do të thënë nuk po bëhet për të më e mirë apo jo? në vend numëror. Dhe gjithsesi beso, lutu dhe beso se Be, lutu beso dhe qëndro, por ama dhe nga në atitë duhet thënë që besimi pa, pa vepra është i vdekur, Aja. edhe puno që të, të, të keshë frut. frutet. <laughs> saj përket uh, pjesës së suksesit pastaj, është një pjesë që erdi shumë shpejt. E, ju e përmëndet edhe tek bankat e shkollës, do shtë atje keni qënë shumë më të famë, shumë për, për para se tishit për publikun e gjerë, po ajo që ka kulmuar, besoj është kënga mesazh që pastaj në çdo audicion kur ishin këto eventet muzikore, gjëja që zgjithnin ishte mesazh apo ku unë edhe në çdo telefon. Sa si e keni përjetuar? Sa, sa do të sa mundohesh ta shmangësh me me lezet të pjesën e mesazhit, <laughs> është e pamundur ai. Si u këng të re, ati, sa do? Personi do të du mesazhin vllajt, bëre mesazhin aty se mesazh. Është është e vërtetë, domethënë, un mbaj mend që është uh, bërë një një koment nga nga kryetari i Bashkisë Kos, nga kryeministri aktual i zotit Derama që mm -hmm. tha që ai djalë me pallona të kuq edhe i referohej për mua mund të jetë kandidati i, kandidat i, i ardhshëm për kryetar bashkie. <laughs> Kë un kam pas sapo me thënë drejtën prandaj nuk kam aplikuar kotë fundit kryetar bashkie po, po mbaj mendçi më nga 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 entuziazmi dhe nga prioritet, kam britur aq forca mu err pamë dhe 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 u ulën gjunjë sepse nuk po shija më domethën nga entuziazmi ka qenë një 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 mbushje me emocion dhe nuk e shpjegoj dot me fjalët atë dhe, dhe. atë lloj ndjesie si atëre ka qenë jashtëzakonshme. Ka ndryshuar jeta juaj në kuptimin të përditshmës që nga momenti që u bë të famshëm le të them kështu. Çka ka ndryshuar? Të? Neve bashkë para se dvija, që të vija, peqë erdha në këmbë te te stadiumi Dinamo, domethënë dhe un jam un jam të tre neve kemi qenë tipa që jemi kemi qenë shumë social. Mm. Kemi qenë shumë social dhe prandaj dhe publiku na do sepse pavarësisht se jemi shumë të prekshëm, mbedhemi ende ende figura të dashura sepse kemi jemi të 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 shoqërushëm me me mm. me publikun. Domethënë pavarësisht se nga nga fama në një moment ë uh, me dashje ose pa dashje do atakohesh. Është një fenomen që nuk i shpëton dot. Pra njerëzit do mendojnë që u landi, u ky filani, o oh, ky, po ju hypi vetë janë qefsë ndaj këtij. Domethënë këtu janë këtu janë uh, shprehje që neve ende sot e për balin, po është ditë e përballur, por është diçka që e kemi kaluar se thua shumë me mesazhe dhe nuk është se duhet të bindim dhe këtë që shikosë se ne nuk jemi ata që mund të dukemi, ne jemi të tjetër, pra mos nga shikoni gunëm se të... Shpeshe shojnë nga pame e jashtë, nga pame e jashtë, nga no, pame pa e nga pame pa e dhe gjukosh, pa ama, kjo është deri diku është, është naturale, vjenë si, si, si ndjesi që të, që të ata kërës dhe sulmojsh. A nga anë tjetër, neve sigurohemi që kur dojtë që dalim në publik, të japim një produkt që tjetë që të justifikojë si tu është gjithë shka tonën, pra mos të, mos të kapim me fjallë, sepse njerëzit janë të lirë të mendojnë dhe të thonë atë që donë, hmm. nuk në atakon neve të, të kritikojmë këtë do ose të merremi me këtë do që ta ti heshtim zërin si thua. Edhe besoj që kjo është lehtësisht e verifikueshme sepse është e vërtetë kjo. Njerëzit kur shohin mendojnë që krenaria, mendje mallësia vjen natyrshëm. Po kur e një personin, edhe un faktikisht flas personalisht për këtë pjesë, ne kemi pas një pjesë të rrugës së bashku para se të shkonim në studio dhe e di që këto që i the janë të vërteta dhe janë të besueshme në këtë kuptim, kështu që për këtë mbaj garanci. <laughs> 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 uh, tani kthehemi pak te pjesa e e këngës që mm -hmm. sigurisht keni pas shumë intervista e ngarkuar edhe do mos do ka qenë e sepse uh, njerëzit me si kam pritur një, një rikëtim me një këngë të tilë, si që është kënga beso. Uh, qëfar është uh, tema kryesore, aso mesajit që për cilë vetë kënga beso? Uh, unë ju falenderoj për këtë mundësi që të neve pëndajmë këtë bisedë uh, bisetë se bashku edhe Falenderoj të gjithë ata që na kanë dhënë mundësinë për të na pasur në studio dhe të të dindi çka më tepër rreth projektit Beso kurioziteti vazhdon pëthuese nga gjithë televizionet dhe, dhe, dhe radio të ndryshme. Kënga beso unis nga <coughs> doktor Flori dhe vlajit i mm -hmm. Albanit, dikut e 10 ditë para se doktor Flori tikte nga kjo jet. Uh, unis si një dedikim, pra pjesa që Flori latë registruar ishte pjesa e vokalit të ti, pra mm -hmm. i gjithë teksi, dhe, kënga, dhe pjesa e refrenet. Pjesa e parë dedikohet djalit që thot kur të vish në këtë botë, do përballesh me lloj-lloj vështirësish etj etj, por unë të them lutu, besoj dhe qëndro që një ditë do të bëhet më mirë dhe punoj që një ditë bëhet më mirë. Mm. pjesa e refrenit do të bëhet më mirë Pjesa refrenit është një pjesë që ai uh, së fundmi e pati dhe kishte mesazhe shumë shumë të forta, domethënë ishte shumë i frymëzuar dhe ishte se thuaç në frymën e Krishtit, ishte shumë i shumë i lidhur. Dhe pjesa e e e është një pjesë që Flori është frymëzuar nga nga nga, nga pjesa e Krishtit Dhe prandaj është dhe i mesajji që uh, ofrym plot zjarë, pra që ndoshta mund të duket si diçka idilike, si diçka shpirtrore, po është pikërish prej, prej pjesës besimit që, që, që Flori bëri. Uh, kurse pjesa e dytë është pjesa që miri shkroj dhe pjesa që Westside Family ja dedikon doktor Florit. Mm. Pra kjo është tuash uh, për bërja e këngës dhe në, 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 në vetë videoklipin ka disa fabula, pra ka fabulën uh, në, në mënyrë figurative jepet Në përmjet meje që jam diku në një vënd që meditoj e tjera tjera përpishëm të ndez një zjarë, përpishëm e një shkrepse me 2 me 3 zjarë nuk dizet momentin që ti të marrën shkrepse të filon dhe zjarë dhe ti e, i hum shpresat A ma, a koma nuk du të hum shpresat së në momentin që fillon në shqiu dhe vë më bëjmë gatë e tikë, zjarë dizet. Kjo është një mënyrë figurative, për të në mos i që dorë, kur mos, mm. mos i që dorë, beso që një ditë do të bëhet më mirë dhe po domethën beso dhe trim këtu tani të, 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 të dyshtojmë <laughs> jo, duhet që të punojmë për atë pjesë. Ose mund të jetë edhe kjo pjesa që për shumë kur njeriu dorëzohet, atër fillon në Atër mja... Atëherë domethën se thua që Zoti do thot nuk është me forcë me fuqi, po është me anë forcës time, pra mm. <laughs> domethën do thëm, shkojnë bashkë ato gjëra dhe shkojnë paralelisht. Pjesa tjetër është pjesa e mirit ku vjen edhe shikon një aeroport të zbrazët, nuk është askush që e pret. Pra edhe pjesa e florit që si thua e lë fjalën e tij në mes dhe është ky djalë i vogël pastaj që arrin të shikoj të mirën tek e keqja. Mm. Pra kjo është pak a shumë fabula e e videoklipit beso. Po Landi uh, për sa i përket muzikës. Tani e di që kur ritemi edhe ne gjithmonë kemi pas ato po diskutonim edhe me çunat që West Side ka qenë për Shqipërinë, ka qenë një model për të rinjtë. Po për ty a ka pasur një këngëtar, një një personazh që të ka frymëzuar për për të nisur ose për të hyrë në këtë pjesë në hip-hopit? Po, zakonisht, ajo që neve kemi pas kënduar në, uh, në për bangat e shkollës, si tu ashtë, uh, ishte dhe ajo pjesa e vokali që të roqë i florin dhe mirin për të më propozuar për të qënë pjesa e grupit, ishte pjesa sepse mua më përgjende shumë muzika gospel dhe soul. Mm. Pra, më përgjende përqen, dhe endë më përgjende dhe arembia. Pra, dhe gjoja për kohën, për kohën më, uh, boys to men dhe shumë shumë këngëtar të tjerë që uh, këndonin gospel dhe soul. Dhe ndërtë të preferuara mia kanë qenë edhe mënyra dhe gospel soul se si këndoheshën kish. Domethënë po ti rikthehesh aty dhe lloj mm. ato janë Domethënë un rënqethem edhe edhe tani që po flasim rënqethem nga ato lloj vokalesh, nga ato lloj ka na pjesë shpirtërore, pastaj pjesë shpërthimet është, kjo ka kjo ka qenë lloji uh, i frymës. Mm. Pastaj për të kthyer pak pjesës rebelizmit, neve kemi arritur ta ta ndërthurim shumë mirë pjesën e rebelizmit nda një fenomeni ku duhet të reagojmë me rebelizëm, por nga ana tjetër neve jemi Ballkanas dhe duam dha të shpirtëroren dhe të, të butën dhe dashuroren dhe etj etj pra edhe ato të mbën. Mm. Pra kjo ka qenë një një gjerëshim plus edhe folku shqiptar që si tu është mesajët kanë qënë gogja prekse të këneve. Mm. Të këto jemi frimzuar dhe të këto jemi munduar që të rrim, duke pasë shumë kujdeset që farloj feedbacku dhe që farloj reagimi marim nga, nga, nga publiku. Pra, e ka përqyre këtë loj ritmi, është okej, okay, është okej, okay, okay, pra këngë si e gjithë bota jemi dy, kra dhe tua do jem, ose këngë të tjera, e, ose edhe mbi gjithë shkaja, mbi që duke që e ka, pra flori nuk ka qënë, mbajmë që nuk ka qënë në besim në kur është jo. mbi gjithë dhe prapa jo si këngë është duke që kur me shmekor kishe. E drejt. Edhe i, e, e ndërko që e, flasim për, për këngën e fundit beso, beso që pjesa e refrenit, ajo që është edhe pjesa jote, si që të dhe ti pjesa e gaspëllit e këtyre. Po, po. Ajo, dhe... është, ajo është shume, do me thënë, uh -huh. ajo është pjesë shume shpi, e, e, e shpirëshme, dhe pjesë shumë situash e, që, që mundet të shfaqë i anën e, e, besimit të, të doktor Florit. Ndërkohë që e shohim të, të kënduar shumë ndjerë dhe edhe nga ty në klip, të paktën nga klipi që ndoqëm, është ideja nga përjetimi personal, çfar çfarë ka kuptim kjo, ky refren, kjo, se ndonjëherë njer, dhe këndojnë sepse ja jap dikush tekstin, po kur këngëtari i merr e bën vetin, beso që ka tjetër impakt. Kënga mbi gjithçka dhe kënga, beso sidomos refreni, refreni është një unë ndiej sepse është pjesë besimit tim. Mm. Është pjesë besimit tim dhe e bëj timen e, shumë lehtësisht. Pra e ndjej pa pa e bëj. Dhe përgjithsisht mm. me të gjitha këngët ka funksionuar ashtu. Pra nuk nuk kemi bërë gjëra të shtirura kur ose hajt më ta bëjmë këtë për Se, për hir të saj, po. Pra ka është bërë një këngë komerciale apo jo, po ka ardhur sipas stilit të Side Family dhe prandaj mm. edhe është pëlqyer dhe dhe është pranuar. Unë e ndjej shumë atë pjesën sepse besoj që edhe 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 Dr. Flori e ka ndier. Pra si thua, jemi në në sintonitë tek ajo pjesa. Dhe është një pjesë që i ri jashtë mirë asaj. Pra, pra, po të shikosh këngën, ka shumë element. Klipi është shumë i përbërë, kënga është shumë e përbërë, ka shumë fabula dhe këto është është bërë një punë mrekullueshme, domethënë duket si u ka qenë dorë zotit që të gjitha këto kanë ardhur në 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 vendin e dur dhe në kohën e dur. Jemi përpjekur si kurrë më parë me ndonjë me, me ndonjë këngë të tillë. Ka filluar si thua klipi në nëntor të 2016 është përfunduar diku nga marsi dhe në mars, 29 mars dhe në 29 dhjetor që është një koincidencë jashtëzakonshme, ka pa. ka zgjatur 9 muaj për tu për tu prodhuar. Pra, plus dhe Audion është ka mm. marr shumë kohë. Gjatë kësaj kohe jemi smurur pafund, jemi lodhur, jemi përpjekur me çdo kusht që ta bënim snuk. Pra, edhe pjesa e xhirimit tim, neve nuk është se e kemi ruajtur si kohë. Kanë qenë para tyre u bën një përmbyetje e tmerrshme. Pa. Edhe neve vendosëm që kurdo që të hapet koha, dëshkojmë të xhirojmë. <laughs> dhe koha atë ditë ka qenë me fjalën mbaj mend se kam vënë një postim dhe thosha Jehova Rafa dhe do me thënë zoti që është sigur, zoti që do jetë sigurusi dhe zoti që do jetë në nuk e mbajmë në status në të mamë, por ko atë dite ka qënë sigurisht të diku të duesh, e diku që ti o për piqës atë duesh, ko dhe ke, nuk Pam, ke për ta përdu, ko atë dite pop. ka qënë wow, dhe kush do që e shef klipin thotë, ore, po ku është këtu? Pa. Por nuk është më tepër për ku, ku është këtu vëndi, se për faktin që koha dhe, dhe, dhe gjërat e rëdhën të, të atila, pra. Po nga ana tjetër duhet të thënë që për videoklipin duhet ti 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 jemi shumë i njohës se regjisorët Redi Mazit i cili ka bërë një punë të, të shkëlqyer dhe fantastike. Ndërsa me që e përmëndë këtë pjesën e të shështisë besimit, që e më bërmëndë nga fillimi, kush ka qënë personi para, apo si ka qënë kontakti ju t'i parë me, me, pjesën e kishës besimit? Kontakti ju t'i parë ka qënë në përmjet Piros, një shoku im, një shoku im i vjetër, uh, në vitet 93, uh -huh. do 30 vjetori 93-shit. <laughs> që un kam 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 pranuar 30 ditëtorë. Pa. Është pak a shumë edhe periudha kur ju nxorët edhe këngën. Në 29 ka, këngë. ka dalë këngë. Në 29 Do të thonë kam sa gjëra me dhjetorin, kam filluar punë jo për herë të parë. Jo, jo, kam filluar një punë, do të thonë para vitesh më përpara, jam shpëtuar, është ka dalë këngë, do të thonë duhet i diçka me këtë dhjetorin, këtu dhe sa herë <laughs> që vjen fundi vitit, çu e shoh, shoh, ore. Në dhe në kjo është e gjithë atmosfera e djetorit. Ndërkohë që sa i përket uh, që është jesë uh, West Side Family. Nëse, nëse do ishte tani grupi aktiv, do më në që fëse do ishte dhe Flori, apo edhe, edhe ju të dy. A me ndoni që do kishte të njëti sukses si, si për shumullë kur ishit së bashku dhe ishit vazhdimisht në skenë? Në në që do ishte njëti? Flet për vazhdimësine West Side-it, apo për për vazhdimsinë ajo diet sepse po, thjesht nga beso kënga e beso. kupton këtë e kupton e, e kupton sa mall kam pasur shqiptar ose sa dëshirë kam pasur për një rikthim. Po për shembull në kuptimin që nëse do ishit të tre sot edhe do bënit një album të ri. A do kishte të njëtin impakt të të dëgjues? Besoj që do kishte shumë impakt sepse ë mm. uh, Flori ishte një, një një talent në të shkruar ishte një talent të shkurtër, kemi neve kemi shumë shkrimtar të të njohur, po për sa i përket uh, një shkrimtari i cili dinte ti drejtoi zemrës publikut, veri jug në Shqipëri, diaspor, kudo që kishte shqiptar, ishte doktor Flori. Mm -hmm. Domethënë mjafton të dinte një histori, të dëgjonte diçka dhe ai do ta gjente sepse duhen pasur parasysh edhe ato uh, elementet që përmendëm pak më për parë, pra folku, ha. pra gjuha shqipe, uh, terminologjia, fjalët. Domethënë ai ishte ishte frymëzoe, do më thënë ti mjafton, ti jepi 2-3 element, da i e merte, do më me thënë do, do, do të atë, do gatuan dhe një diçka me, me emrin këngë, që do ishte, do ishte, mm. do kishte rezultate do godiste. Nërkoj që ne, uh, me qënë Westside Family kërësisht ishte e pëllqyre nga të rinjit, e pas ta ju bëhe pëllqyre nga masat, ë uh, kryesisht mesazhet tuaja kanë qenë për rinin. Sot jemi në një fenomen që rinia shqiptare duket sikur e ka humbur shpresën, edhe mjafton të shohësh këtu në lajme që çdo ditë profesionistë, si infermiera apo edhe të profesioneve ndryshme zgjedhin të largohen nga Shqipëria. E kanë humbur shpresën. Çfarë mesazhi do doni të jepni të këtyre të rinjve për të për të parë që edhe ky vend mund të bëhet nëse bëhen bashkë? ë uh, nëse i vlen është mesazhi i i doktor Florit që pak a shumë është edhe i USAID-it që uh nuk don doktor Flori nuk donte të largohej nga Shqipëria. Hmm. E donte Shqipërinë, e donte jashtë zakonisht Shqipërinë dhe, dhe formatet e rebelimit i kishte si thuash për për shkak të të gjendës aktuale që Shqipëria ishte dhe është, pra për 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 një lloj revolte që si ka mundësi me fjalë që ka njerëz që janë aty janë të zgjedhur për të punuar dhe nuk punojnë, dhe si ka njerëz nga ana tjetër që kanë zgjedhur por prap nuk kërkojnë llogari. Pra, domethënë është është ky lloj revoltës që thua, ore ky e kërkon ky e kërkon fajin te ky pastaj nga ana tjetër neve themi që çdo qeveri ka popullin që e zgjedh dhe tjetër është një lloj lëmshi po ama nga ana nga ana tjetër duket sikur askush s'bën gjë. Unë do thosh se kur gjithë secili të të ngrihet dhe të punojë, ta fikë televizorin, mos merret me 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 lajme, domethënë kronika të zeza ku e dinë se çfarë ose edhe roz. Të ngrihet dhe të mundohet të bëj atë që ka qef. Në pra kot lir ka bold, të merren të, të, të distancohen un besoj që Shqipëria do ishte një vend më më i mirë pra e, e them bindje sepse kemi shumë potencial, kemi ndajshën turizëm, kemi ndajshën në art. Pra vim nga këto backgrounde, nuk është se duhet eksperimentojmë. Por nuk mund të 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 durojmë si thua një një gjendje tranziti që zgjat pafund e pafund pafund, një dhimbje pafund domethënë. Lëndë. Mendoj që duhet të të punohet diçka më tepër dhe është e mundur që të që të bëhet. Un falenderoj që ishe sot me ne Landi edhe ishte kënaqësi të kishim këtu në studio. Faleminderit edhe shumë... për ftesën. Uh, mi që të dashur, me këtë mesaj për të rindë që Landi drejtoj në fund, e mbëllim kështu intervistën duke ju falendruar që keni marrë konga koha juaj për të qëndruar mene në studio.